Elbasani, kryeqendra festimeve në ditën e verës, pritet të jetë nesër më 14 mars, qyteti më i vizituar. Për këtë, me qëllim shmangjen e incidenteve për shkak të numrit të madh të qytetarëve, rrjedhimisht 10 automjeteve, policia e Elbasanit ka marrë të gjitha masat për mbarvajtjen e festimeve. Të gjitha shërbimet e policisë së Elbasanit, Librazhit, Gramshit e Peqinit do të jenë në gatishmëri për sigurimin e rendit dhe qetësisë publike. Po ashtu në ndihmë të policisë së Elbasanit do të vijë në dispozicion dhe forca policore nga Tirana. Rreth 306 forca policie nga Elbasani dhe Tirana do të angazhohen në planin e masave për ditën e verës. Në kuadër të masave të marra për mbarvajtjen e aktiviteteve me rastin e ditës së verës, nuk do të lejohet qarkullimi automjeteve në këto akse. Në orën 8 deri në përfundim të aktivitetit të karnavaleve do të bllokohet lëvizja nga stadiumi deri tek 1 maj. Nga stadiumi deri tek pallati i sportit nuk do të lejohen parkimet apo qëndrimet e mjeteve. Nga kryqëzimi i luleve deri në unazën jugore nuk do të lejohen parkimet e mjeteve. Përveç masave të marra, policia e Elbasanit kërkon dhe mirë kuptimin e qytetarëve, të cilët i fton që të evitojnë në maksimum lëvizjen me automjete brenda qytetit.